Kuvendi nuk është treguar funksional sa e përket përmbushjes së agjendës legjislative, ku nga 134 ligje sa kanë qenë në këtë agjendë, vetëm 25 kanë arritur të shqyrtohen dhe të miratohen. Në pritje për shqyrtim janë 68 projekt ligje, ndërsa 41 projekt ligje janë në procedurë nëpër komisionet parlamentare. Partitë opozitare, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje për mos funksionimin normal të kuvendit e kritikojnë kryeparlamentarin Kadri Veseli. Është e vërtetë që kuvendi është në një kaos të papar ndonjëherë, dhe kjo së pari për shkak të një papërgjegjësie të kryetarit kuvendit, ku fare nuk është e prioritet punën si kryetari kuvendit, tenton që të marrë herë ose të duket herë si kryeministër, herë si presidente e të tjera, por që asnjëherë nuk e kryen punën me përgjegjësi si kryetari kuvendit të Republikës Kosovës. Dhe edhe çësia e tij me kuvendin, me seancat, domethënë është parë ndër vite që ka qenë komplet e dështuar, dhe prandaj me këtë kryetar kuvendin nuk mund të presim një orientim dhe një rregull në kuvendin e Republikës Kosovës. Kur në historinë e këtij legjislativi, pas luftës, kuvendi nuk ka qenë më i pakoordinuar, rrjedhimisht edhe më jo efektiv. Nuk kemi pasur deri tani në këto dy vite një kuvend i cili ka qenë efektiv, kryesisht për shkak të mos përgatitjes, por edhe papërgjegjësisë së kryetarit të kuvendit, i cili në asnjë mënyrë nuk ka arritur që të organizojë seancat në një mënyrë që kuvendi në mënyrë efektive ta përfundonte punën e vet. Një arsye tjetër pse kuvendi ka mbajtur një numër të vogël të seancave plenare e thot deputetja e AK-s Donika Kadaj Bujupi. Dihet që ne kemi, do thotë, në parlament një shumicë të konsoliduar, janë një numër i deputetëve të cilët shpesh edhe udhtojnë dhe janë në takime tjera, janë në komisione dhe jo çdo herë janë në sallë të kuvendit, prandaj kur kemi seanca përpiqemi që me kohë ti mbledhim të gjithë deputetët të pushtetit dhe të funksionojë mirë filli. Artan Murati nga Instituti Demokratik i Kosovës thot se kuvendi nuk ka funksionuar mirë gjatë kësaj kohe, derisa vlerëson se organizimi i punës dhe mungesa e kurumit janë dy nga shkaktarët kryesor. Shkaktarë të janë të shumët, mirë po disa janë prej kryesorve, para ka të bëjë me organizimin e punës kuvend, dhe këto është përgjegjësi direkte e kryesisë kuvendit dhe kryetarit kuvendit, që të jenë më të kujdesshëm dhe të bëjnë një organizim më të mirë të punës kuvendit, sepse kjo po ndikon pastaj direkt edhe te mbarvajtja e seancave apo dhe komisioneve parlamentare. Problemi tjetër qëndron edhe te mungesa e kuorumit. Murati shtoi se pavarësisht që komisionet e kuvendit e kryejnë punën siç duhet, shumica e çështjeve mbetën të bllokuara në seancë plenare dhe nuk marrin epilog.